Pas takimeve të sukseshme në të gjithë Shqipërinë, kryetarja e Forumit Rinor të Partisë Demokratike Greta Koçi takon kryesinë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike Tiranë. Kërkoi bashkëpunimin tuaj, së bashku mund të realizojmë projekte të mëdha. Me këto fjalë filloi bashkëbisedimin me kryesinë e Forumit Rinor të rrethit të Tiranës. Kryetarja Greta Koçi në këtë takim u njoh me strukturat e Forumit Rinor të Partisë Demokratike Dega Tiranë, 19 njësitë bashkiake, Bashkinë Kamës, Bashkinë Vorë dhe 16 komunat e rrethit. Në këtë takim u diskutua edhe për strukturat e grudit që përfaqësojnë rinin studentore. Ju premtoj se do të organizojmë vazhdimisht aktivitete artistike e sportive me rinin studentore, u shpreh Greta Koçi. Duhet të realizojmë programe vjetore mbi aktivitetet politike, kulturore, artistike e sportive në mënyrë të tillë që rinia të ndihet e angazhuar, por njëkohësisht e vlerësuar. Zgjedhjet lokale dhe fitoria e Bashkisë së Tiranës ishte një provë e mirë funksionimit të Forumit Rinor dhe dominimit të mbështetjeve të Partisë Demokratike në krahasim me forcat e tjera politike në rreth, theksoi nënkryetarja Koçi. Të gjithë kryetarët e degëve të Forumit Rinor të Partisë Demokratike e përgëzuan nënkryetaren Koçi për përkushtimin, angazhimin dhe kontributin e saj në forum. Ata e siguruan se do të angazhohen edhe më shumë në përsosjen e performancës së Forumit Rinor të Partisë Demokratike Tiranë.